Ej. Si janë zanë më për të marrë me ca gjona e qifsha dhe rëtë. E shma hapi kartë bankës, sa hapa do se sa hapa. Ja mi chiami mama. Njëka se ka marrë gjuka dhe 400 emra më të zezën. Mora 200 euro hotel o karë se që është ato të këshpia. Po mi gënjejnë plastikore, a thu gënjejnë? Ashtu e lejmë. Po dhe ti gënjej, gënjejnë. A më ha karin me të rrajtë ju, po më rrotë koka karit. Po ta shi, nënë ta shi motrën ty, ti shi të në rëp. Big respect Adam, ti shifsha këtë rëp në pjellë. O amigo, ku je ta shifsha gru në pjellë. Gru kurvë ke qifsha rëp, që si e vetë. Vetë mallis gru malliste. Jo, të përgjithësisht. Ej, amigo, vetë angsha mamin. Bo, mirë, faleminderit. Shqiptara, jo, cila mërë? Aja si u qiva rëp, ju qiva rëp në pjellë. Dilni ja si u shkardheva rëp, ju që shani. Ku je i kurv? Yes, I'm not here. Hi. A bro, yes, unë thash kurv ti the yes. Ja si u qiva rëp, ju që shani, ja si u qiva motrat. Ja është e pidh rëpsh. O, kopili vogël. O, që të ma qu live-in e na qanë karin e rëpt. Na qarkurdun TikTokun. Eriona, do blok tani apo ma vonë? Më ta ta pos tani një sekond. Qifsha rëp. Dili jashtë rëp qim. Që pas këtë sot më ju, o rëp qim kosovar, o qifsha shqiptare në pjell. Që pas ke bot foto mu ke shqiponja, ta qifsha dhe shqiponja në byth. Qifsha, ta qim motën për boll shqiponjës. Që keni më ju, ju shkar dhe fsharëpt. Na morin telefonin që kopila. Kush i kap? Respekt Adem, qifsha motrën, bam, Adam. Vlog për pjetrave to. U shkardheva racën. Faleminderit për kapelën. Sa do të me futat e Venezuelanën si rregull. Pa më ku jeni? Ku jeni e kokara? Ku je u? Ua sa ka marrë gjumë më të karën ore. E qiva mërë, burba harxhova gati 400 euro. 200 euro hotel o kar. 50 euro më ike shoku, jo të pime, jo sena, plus 34 Son të marrë për translate gati. Përkthim, spanjisht, shqip, anglisht. O Toni, ku je qifsha motrën? Ku je të qifsha racën? O, qa birre. Qia motrën për gjithë ditën me hap një kartë banke se hapa se hapa dot. Kja qia të e motrën pjell. Për 20 24 orë ose 48 orë kthejnë përgjigje. A të hapet ose nuk të hapet? Mi shkërdheva rob sa më kanë mërzit. Do letra që as ma jeve në ali, no, ik ma sa pa të qira me që në ali në karit. Ku jeni ere, kalamaja, orë qira. Erdhët. Ore se zagja iku hanga kaj, për harxhove një 300 ca euro, 400 euro, o kara. O, kush ka orë, sa më ka morë malli Emiliano, qifsha motrën. Ku je mor qifsha rëpt? Ku je o pidh rëpsh? Shku të hedhë ujë ky rëpt qimi nga sipër. Që se të tregojnë respektin ty, tak, blok qifsha motrën. Që jam motrën pjellë burr barikar. Po si është një kara? Po si është një Sa është e për ajo mama? Po huma pra sot se kisha punë në plak. Kisha punë të umër me i, bë, me i kartë bankës ja qiva ata rob në pjellë. Sa hapa se se hapa dot. Pra e thot një, një ditë ose dy ditë thot kthejnë përgjigje. Ka të fusim në i pjellë, ma. Po i gara qifsha rëp dil jashtë. Tre orë me të kap komentin ty se po të qije rëp. Del edhe tjera qifsha motrën. Jashtë. Plus qim, na mytën gejti, qifsha rëp. Ka që ta shi motrën ty që të është. Pa, pa, blok. اه لي لايف شو Si, si. تتفرج عليه بال Good. Ah, si ka kërku. Ka rast që thot tërmet Venezuel. Na, re, qifsha, re, blok. Ec jashtë i qifsha dhe rëp. No podía decir, digo, si a las 5 tengo que estar en Badalona. Ku e ke pianeci? Ku ti qona se kam taku mua, hiq kam një dy ditë, as më hakare. Albanon, Albanon. Oh yes. Faleminderit vlla Torit Zoti. Ora s'pas ka si rob live vlla, ç'a bëhet kështu vlla? Gjithë në plazh pas keni? A janë protestë rob fshat. A ke hap thot numër? Po vlla, kam numër të ri. A se ta jap unë. Janë protestë për dorëqimat. Të thot ja vlen. Si e ka emrin Kosmo Ik ma rrot kari me ata e ruse, me ato ukrainse. Ik ma sa ja vari kari sa ajo është llum. Aja allo mër burr. Na myti vapa qia rëp pjellë. S'kam flet gjumë ma mirë. Pa Erjona, live është e karja. Erjona. Ja, s'është. Ore, nuk ba që ky pjellë o kara, sa është ajo ukrainsja, pjellë ropshe. Unë them s'ban ju thuni karin pjellë. A është që kjo, vlla? Kosmos Girl. Kosmos. Qa jo më rash? Pa mërë burr, po kjo avari karisë mërë burr. Ajo është. Ua, sa paska byllën që aja byllë zezare. Ua, sa paska pas byllën. Gjithë të tërgën respektin, ty isha i sekond. Tak, tak. Respect, love your mother, love your sister. Love your family for one night stand. E si është qifsha rë blok. Qifsha racën. Ta qifsha mu, dhe qiva mërë ti 63. A më rëgju 200 euro vetëm hoteli mërëm, se s'kisha akoma qu. S'më në qësha ke shtëpia. O, në në motër. O Albana, të rujtë zoti familjen. 15.000 pikë, doli sot harxhimi. Harxhimi që kam bo vetëm për sot. O, në në motër. Qa byllë, më vlla. Shmash, i gara se na qave karë me gjitha të rusën në burr. Po i gara se s'ban ajo për e Ukrainë, se na ka rrujt karin me atë. Kaos. Që doni atë më vetëm gjoksin nxjerrë ja si repqime, po ikse pja qi modrën. Hello brother, hello. E shiva. Usër, love your mother, love your sister, love your family for one night stand. I love your family for one night stand. Just one night. Good, very good. Amerika se kam me ty se po ti qita në rëtë. Ua. Ua e kam qi mrëm atë bëllzezë, ato dhe gjumë mërë burr. A qau kaj, me zi e kam qi dy herë. You handsome, you handsome. Kamu ganteng banget. E ka qifsha rëp. Qifsha motrën. Ai si më tha ajo zeza, tha kam një vit e gjysë, tha pa ushqi, tha. Hyte kari mërë me nërë familje, ishte bo pilli si si tonel qia motrën. Hyte kari në do kot bosh dilde. Pa nga që kisha të mallun e një të rëp. Kam një vit dhe e gjysë pa ushqi, pa një vit e gjysë e shokë hy pilli qia, hy kari në pillë se me kanë të hy shkardhe në birë të minit. Bira e minit, bira e minit është e madhe po. Birë qelësit. O, faja, respekte. Ah, Respekte valla, nga, ka jeti. nga Turqia. Në Turqi jam që? A, Vate. a Turqia, Të. Në Turqi, në Turqi. a Tur, Jo, a jo. kam shti, a Turqia, Shqiptar, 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 e sot. shqiptari kujt, i Respekte. Kosovës a Maqedonisë? E Kosovës, Mitrovicës. Kësë, sa, mirë, mirë, valla. Ja, s'jam serb. E, respekte. Okej, respekt, Du shumë, respekt. a. Je shumë ma i mirë, rot. Okej, për zoti. Hajde, valla, kalo Kejt, bukur. kejt follow, faje. Kejt follow. Ciao. Kalo bukur, hajde. Ciao. Bëj një follower ty, bisha, unë i kam ja 370.000. Dhe bëj një follower ty, s'ka që me m'bo mu. Sa do më hëngër kari për follower sa mo. Qa tha që kjo? Qa thonë si u qiva rëp? U qiva motrat. Qa tha që kjo? I sekond. Hec mbar, a, fare, thot një 30 ditë, po rëp. Inshallah në ecë marr nënë motës, se kam qi me lek. Pavarësisht si harxhova janë 300 e ca euro. I kam marrë pishmon sa kime kam kryer. Uh, uh. Oh, sa ke bythën e mirë. Shumë mirë di me dridh zemër, shumë mirë di me dridh. Bo barekës. Lojën e fillon, karin me ksiton, bythën rrotullon, ke rrogo. Nëse ke me lesh, nëse ke pa lesh, ber qafë si ta kesh. Bythën me lesh. Ah. Po sa ka qu që ky 20.000 pikë me nërë familje, o vlla trujt zoti. A ba vlla pritje komike sa harrove të po sekondë ku qenga. Po ma gjujtë edhe një tigër në atë motër. Oh my god, you are so beautiful. Ku i ke më shoku, si jem dilke herë mike. Po ma gjujtë edhe një tigër në atë motër. Kam harxhu mbrëm 350 euro, 400 euro gati, jam prish me familjen teme, ropt e motrat. Kur e morën vesh se kam harxhu lek i kërkova prep, thanë do të bëjmë dalje. Do të bëjmë dalje, thonë, 350 euro. Pa i bëj 24 orë. Kam bo gabime, e pranoj gabimin në në dhe kam shpenzu lekun. Pranoj nuk vjen leku këtu, o kar. Thot zot je varikar, thot zi ma moj, thot unë ta bi, thot ti se mon, thot e harxhon. Do dish ma moj. A shqiptari e vlla? Të rujt zotin, a po vlla? Ha? Kosovo. Ju. A i Kosovës? Pse, si me foli shqip o vlla? Turkish. Karin pjell, shqiptar edhe si ke me fol. E. E ka strateg se pa ta qi familjen do famti, po ti qirë. A si të me thonë, pa ne thot zoti, thot unë ta bi lekun, thot e varikash si si ma mojt, rëp të votër, ka po ka bim. Na falë o zot, na falë, ishe turk më më duke që, si e shqiptari ish. Na falë o zot, me edhe një shans, kërkoj falje o zot, kërkoj falje, di jam penun, ka bo gabim. Ka bo gabim o zot se kam shpenzu lekun. Me edhe një shans. Edhe një shans. Ku i kështë ka ta gjyt në tigëre. Gjuj edhe i tigër, o bishi, i qive motrën. Gjuj si i qive motrën në burr, varikarin. Së pa ne e bone gjithë këtë lutje. Se gjush tigrin. Love. Hello. Hi. Hello. Ugh. Qa byrë, si e se që kjo. Si e se që kjo, vallë, ka pas kënë qi mram gjithë natën. O go, si ka qifsha rëp, i ka qifsha motrën. I ka rëp qimi, i ka qifsha familjen. Ura që e ke shqiptar po ja? Mitrovica, Shkupi, Kumanova, Florida, ku je Florin? A i më duket ishe turk, më tha je Kosovës, më tha mu. A është mos ka shqiptar, vare ka, si ishte me femë, për respekt, se mos më hakari, a kupton? Mos më hako ka kaj, you are so beautiful. Qa bicikletë pas këta unë shapire, ha brother. Ja ke qi botër se të matë rrat kaj, le nam. E shiva mërë burë qjera, bja 200 euro vetëm hotel mramër, kaj kam ra pishmonit, rëp te motrat. Sa rëp qima jeni më burë, si ka mundësi? Si s'përtoni me shkruaj qështu komente pa lidhje, gjashi po bëjmë një gjë. Shifni njërin që shkruan një gjë, po i bëj kopje, o la rrofshi karin. E shiva marr por se na ladhet bythën me rëp shtëpie. A shive me mbrojtje, qa ka mbrojtje rradhës ashtu i shiva motrën. I shkërdheva rëp mbrojtëse kari. O shoku, më gjeni mu. Kur shini pjellë, le të ketë smunje. Sa ta shini, bëni shurrën, marrja kokën e karit shtrëngut fort, e dalë shurra me përsia. I nxjerr gjitha smunjet. I nxjerr gjitha smunjet çuna. Kur dalë çuni qjerp gjyzi bardh, gjyzi zi, çuni jem spanjoll, më e lehtë dhon plasi kari. Nuk kam qi zyshën pa prezervativ, po më ha kari për të tjerat. S'ka lon qen e moce pa shku zysha. Mërë në pidhja derdha, do në dhe këshu arëpqimja, kapsula, që është ajo? Ose me ngesh të zonë. Qi faj kari motra. Po si është sa pa i kart me ja qifsha rëb bjell. Si s'do la njëri në Spanjë me mi murë, vlla. Shkova për i kart aplikova. Do të këshu letra spanjolle. Do 24 orë tha deri në 48 orë tha po të thej përgjigje po se jo. A ta që që ti, kër Albo, Albo, si e po dhe emrin? Andër unë dhe ja shi modën në një se e mërzit. Hape viza, po s'di marë pishma hape për qajnë karin për kërkoj letra spanjolle ku i shiva rëp. Të rrujnë karin. Po Revoluti thot o Miko, Revolut thot. Hape thot Monza me hapa që të rëpqimen unë. U blloku krejt, i futa edhe 50 euro që e musha vet. Te tabakino, që të pjellë motra e blloku këtë, s'punon mo. Nga ngele 30 ca euro në xhep. 30 ca euro mrena. Vy që kartë rëpqime, tha lidhe tha me Paypal, vy të qifsha rëp. E bleva 25 euro. Nikel. Po më falë, ju kërkoj falje. Po pjaneci të pi, na përshina trenit. S'ka re kale e dhamë si kem la mos na çaj karin, vari kars. Hap Revolut thot. Bie rehat thot. O Revolut o Visa, por çajnë ato. Shkardhera pse e mërzitur rob. Do fus, do fus atë Venezuelan, atë tjetrën. O ksha byllën, pasta, pasta, hajde hane i kar gojës. Het me qifsha e rap dil jashtë, pjellë rapsh. Qifsha motrën, njeri degjenerum. Qifsha rëb pjell. Rëb qim. Pas sha njëre, pidha ropsha. Ndra maici, po me ta ndru pidhën e Kosovares, në karin tem, me ti shi këtë rëpsi, po. Me i, mi pasha sa mirë ja bane Klajdit. Klajdi ja rëpsime, po Klajdi do hajë dajak o plak. Po se le jeli mër bish, rëp. Nuk e le jeli, po kot ata rre, sa i varikar, sa edhe vetë e din. Thot e di, thot se do mbini 10 vetë, thot jeni të mruj, thot me mra. A kupton, e di, thot se do ha dajak. A kupton sa varikaris është, është i vetëdijshëm se do hajë dajak, o bisha. E kupton. Ai e di se do hajë dajak edhe pranon se ka për hongër dajak e se do i shihen rëp. E kupton çfarë lloj kategorie është ai pjellë rëpsh? Ai rëp qim djalë, nxjerr kalamajt e tjetrit, shia rëp bjell, grun e tjetrit, shi ça po të bëj unë ty, shi ça pjell nënë jam, ça pjell rëpsh jam. Po ta nxjerri grun, po t'i nxjerri motrët, po t'i nxjerri ku di unë, të fijumen e dashnoren, në TikTok e shive ça lloj burrnie kam unë sa rëp qim njeri jam. Vdek familje vetëm rëpqimi e bësh atë punë. Kush unë jam koft, ora vëlla jam koft, është rëpqim. Unë kofsha jam rëpqim. Po ja nxorra tjetrit grun, po ja nxorra motrën, po ja nxorra fjumen, po ja nxorra dashnoren. Çka ka një të bodi? Çka ka një të bodi që po ja nxjerr grun tjetrit apo tregon trimnia? O ka trimnia është me kop me shku marre o pill motre. Me shku marre tjetër, aty trego pisamllik. Nuk trego pisamllik, mi nxjerr motrën dikujt ose grun ose nanën. Kush di çka ka heka e nona vet me arrit atë shkret fëmijë që ju ka bo sot burr, e ju ka bo dikush i njëjtë, i ka shqip, s'ka lon njeri pa lon sakat, e ka vra njerëz, e ka lek me të pushu, me të tum lek. Ti shkon ja nxjerr atë non, se ka vu gjithë jetën për me arrit atë djalë, e sot është bo pidhi sans. Pa i çat bën për atë nona, jo kar. Ta merr jetën, qirë, vret edhe fisin. Ta vret edhe njerëz të fisit. Su ku ka bo tjetër se s'pa përnem emra. Se kanë ra kush e di sa vet viktim. Kush e di sa vet kanë rënë viktim për një për një ngjarje që ka ndodhur, që i ka vra vëllon tjetrit, ka vra kush e di sa vet mbrapa tjetri. O kara, mos shqiptar janë gjak nxehtë, o bisha. Shqiptar janë gjak nxehtë, nuk duron, ka një moment, ka i pikë dobët se s'duron. Mund të durojë shumë gjana, mund të durojë edhe dajakun, mund ta falë. Po vjen një moment se e prek aty ku s'duhet, ja prek nonën, se ajo nonë, ajo din, e din historinë e vet, ai se si është rrit, a kupton si e ka rrit ajo nonë me sa vujtje e ka rrit. Se nanat shqiptare, a kupton, i kanë rrit fëmijët me vujtje përpara. I mos shihni tani se tani ka shko moderne, janë këta kushtet. Përpara, nënat shqiptare kanë vujt me i rrit fëmijët. Edhe janë ato djem djem nanash, se sot janë bo dikush në jetë, kanë bo lekun, që s'kanë bo, kanë vra, kanë pre o shoku dhe janë liri, e kanë lek me të thy kryet. Ti pa dashje, nga audienca, nga eksitimi, thu ti pe nxjerri nanën filonit. Po, nana ti të rrotkari, a kupton e ka rrit atë djalë me vujtje, dhe ai djali vetë ai qirë të zhduk familjen. Mos bëni gabime, mos nxirrni nënat e tjerëve, o kara, keni çka keni, keni me fajin, keni me me Elin, pa shembull, me El Parupin, merrni me Elin drejt për drejt, mos ja nxirr nënën, mos ja nxirr fëmijët. A kupton se s'janë njerëz se janë për shembull pjesë e TikTokut ato. Nuk janë edhe me qenë pjesë e TikTokut, mos ja nxirr, mos u merr me femna, mos trego dobësi, a kupton se trego dobësi, nuk tregon pisambllëk. Që i nxjerrë gruan tjetrit, ja nxorre fëmijët, nënë e motër. As si lloj vlere. I mbledh që aty 1000 2000 veta, 1000 janë duan me ta shi motrën, 1000 mund të jenë kalamaj, sa rrin të pas kuptojnë çaj të bën. Po ka dhe kalamaj sa thotë, u sa turp thot. Pse e bën këtë gjë thot, ky s'qenka burr. Kalamar, kalamo, edhe është i mençëm. Thot pse janë nxjerr thot, pse nxjerr femna, ky thot s'qenka burr se merrka me femna. Herë, o rëp qima. O ju qifsha mo dhe një t'ja fut vetës, o kara. Ju kujtojnë si të mbledh njerëz. E a keni pa kepen, ashtë rreja bo si varikars. E kanë bo si tabel qitje. Tu bo qështu gjestesh. Tu bo qështu gjestesh. Për qa mik mua, vlla, qëta se kuptoj unë. A, shumë ekran varikarin është. Rëp të motrat. Pse ik mor vlla ngjyra? Vale, vale e e x o, vale, vale dhe a l e e x o. Ja. Stella Car. Qa vale thu? Aj, selam. Walaikum salam Fajo. Arrat, pa. Oj, atë si isha, psa desha me i thonë, a iku. Y este que, evidentemente, como ya somos mejores amigas, y él me dijo, oye, ¿quieres salir de fiesta con un amigo mío? No sé qué, tanto. Si kjo zysha ka ka kategori, është bo kategori fare kare, nuk kalon nam TikTok. Hy njeri me ne gjithë ditën dek familja, ata kanë po. Rëp të mo tek pull, ti është mos kesh qa me bo, nuk rrjet ta ndikën TikTok. Jo ti kesh kalamajt. Kesh kalamajt. Nuk të qaja o kari, o ti vale. Shia rap të shoku tre kalamaj me me ne gjithë ditën TikTok o shoku jem, rëp të motet e forta është. Si si le kalamaj që ashtu na përkom, ajo që Turp rëp të motrat. Nuk do që emra, se na qatë karin. Vale, qa thuni, e ka su qiva të saftë, rëp qira. Arritët karin. Erdhi ky. Oh, erdhi ky, mirë e pas këtë jure. Që nga ky Neymari. Por qa që ky pidh mu të telefon më vlla, pse mik ekrani? Si ka mundësi? Po mik ekrani më vlla, qa ky telefon rëp qi më vlla? Me rëp shpije më shoku, më rësohet. Sa kuptoj rëp. A kam qi motrën. E kështu muhabeti. Qa që ti më kasën ti shikët rëp ty shiti pjedh rëpsh. Elias ta qiva motrën. Qa bythë pas ka ka. Po qara s'bë telefoni, u ka ik ekrani. Hi Nutella. Hello. How are you? Good. Where are you from? Alexander Madux Hello. un bidon de 5 lei. Është nxehtë, a thu për na ikën? Pero como no quiero gastar, porque ya me gasté en las tortillas. Ke bë pare ti fort. Po ti mu mru më rrot karja. Qa karja është? Edhe sot nuk ka futboll. Po vari mërkajnë s'do fos një venezuelianë sonde unë. Ti them asaj hajde, se gati është ajo. Mbrek ndoli nate. Si s'puna me ma pjaneci është u pi në përshina trenit. E shiva ma të zezonën, po pa harxhu gjithë dhe lek. Oh. Goci njerëz, lagi njerëz, shi njerëz. Po i ka rëtë qif sharëp, mos ma qoj se të live se ta qivat motra. Po pse miku që ky e kamerë vëlla na e shpifi live-in rëp. Qja qia të rëp në pjell. Pse s'vjedh thot njëri. Po ku di se na sha vjedh unë o bish. Të të më hapë se s'ban një kartë bankë me nërë familje. Pa rëp të mua, do hajdut. Ku je qift motrën? Ku je qif sharëp? Të me fut një venezueliana sonde. Të me mojnë privat. Ika dola se miku edhe ekrani. Ika. Hajde ika që unë, rritë zotin. Sa që nga nëzë e ky.